Zora bir gün var kocaya. Që rrini nga mjesi deri në mesna, natyrisht pa kushte, në të ftoft, në dill, në ver, duke ndjekur lajmin, në fakt ju jeni heroj të lajmit, jeni ju që sjellni informacionin, jeni ju që përsjellni çdo ngjarje të këtij vendi, ndaj dhe unë thjesht doja që t'ju uroja ju personalisht, familjeve tuaj, të afërmve të tuaj, të dashurve tuaj, një vit të marrë të lumtur dhe çfarë të dëshirojnë në zemra. Po duke e ishë konteksin sa i bje se vonohen politikanët që jenë dhe gazetarët. Dhe më thënë Risa Anca, Risa Anca, gjatë, gjatë. Vajzova njëri. Jo, jo, kontekst tjetër, nuk e më rëna. Absolutisht, të tre ditë kanë qenë. Tre ditë anë. Shumë gjatë. Anti. O të dhe të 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 Unë realisht jam në pilot një përgjigje se është gjëna ky vend, të përballë me situatën të pandemisë. Do të thënë sa të gjithë politikanët mund të shohin momentin më papritur, pa dëshirum, që s'ka ndodhur në asnjë nën vjetë. Në ky moment, pa pak të mund të Adiós, adiós, adiós.
AMC, ulkostot e komunikimit. Për të gjitha llojet e bizneseve, programe për shtatur nevojave